ka ka shumë zëra në botën e sotme. Orëta një është 85 minuta, trafiku nuk është ingërkuar në... Këse vini në episodin e kësa jave dhe shpresoj... Të gjithë po thonë opinionet e tyre. Jam shumë acaruar, po më duke që nuk i takon të veproj kështu. Në lidhje me gjithë shka. Mendoj se e që funksionon mirë për ty, është ajo që duhet të bësh. Dhe Jezusi nuk përjashtohet nga kjo gjë. Dëgjoj shumë njerëz që flasin për të. Ai është këmbi, ai është themeli. Njerëzit zbien dakord me atë që ai bëri. Mendoj dikur se ai ishte dikush që bënte banë. të thosha se ai ishte mrekulli Njerëzit zbien dakord mbi atë për të cilën ai qëndronte. Por ai mund qënë, të ketë qenë thjesht një njerëz. Ai sevriste mendje për asgjë, thjesht donte që të ndiqte rregull. Kështu, bërë. si ta dëgjojmë zërin e Krishtit mbi gjithçka tjetër? po si kur të egzistoj një zëj qartë. Biri shëmbëllëtyrës së përëndisë së padukshëm, që ju të regonë saktësisht se kush është Jezusi, sepse në të u kryuan të gjitha gjërat, ato që janë në qjej dhe ato mbi dhe, se si jetoj a i, a i fali të gjitha më tona, dhe se qfar do të thot a i uaj, për jetën tuaj, pa e krishtit mbre në zemrat tuaja, dhe ky përshkrimi krishtit e vë atë mbi gjithë shkatë. Falimderit që pëndisht një moment vendimtar, dhe tani, doktor David Jeremia me mesajin e ti, qëfar do të thot të jesh në krishtin. Ndërsa fillojmë mesajin e sotëm dhe do të shojmë të Kolosian V3, një dheri në një do të shojmë për një ndryshim të tonit dhe një ndryshim të temës aty. Në kapitullin e 3 të Kolosianve, Pali fillon të tregoj zbatimin praktik Të doktrinës, që a i në mësuar në kapitut një dhe dy, ju a kam shpjeguar se kjo është mënyra, se si shkruan pali, është e njëta në gjitha letrat e ti, në filim të regonë se që farë besojmë, dhe më pas për shkak të atyre që besojmë, në të regonë se si duhet silemi. Ha! A i dini se sile juoj mbështetet mbi ato që besoni? dhe te letra e kolosianëve palin na flet për besimin ton në Krishtin i cili është ringjallja dhe jeta që është krijuesi i universit. Dhe të gjitha këto gjëra që kemi mësuar deri tani. Tani në kapitullin e 3-të ai do të na jap disa udhëzime bazuar në gjërat që dim. Kto janë, ato që duhet bëjmë, bazuar mbi doktrinën, kjo është detyra jon. Edhe njëherë thelbi gjithçka i është Jezus Krishti dhe ai përmendet katër herë në katër vargje të para të pasazhit. Titulli i temës sonë të librit të kolosianve është Krishti mbi të gjitha. Nëse nuk po kuptoni këtë, atëherë nuk po lexoni një të njëjtin një libër që lexoj dhe unë, sepse dëgjoni pak këtë. Në qovë se ju jeni një rinjallur me Krishtin, kërkoni ato që janë lartë, ku Krishti është ullur në të djath të përëndis, kinin me në gjërat që janë atje lartë, jo ato që janë bitokë, sepse ju keni vdekur dhe jeta ju e shfsheur bashkë me Krishtin në përëndin. Kur të shfaqet Krishti jeta jonë, atëherë, edhe ju do të shfaqeni në lavdi bashkë me të. Së pari për shkak se Krishti është në ju, ju jeni një njëri i ri. Le të ashtjelojmë këtë për pak qaste, në këtë pasaj, Pali e përdorë tri herë frazën me Krishtin, a i përdorë fjallën me, dhe këtë fjallë e e përdorë, për të përshkruar lidhjen ton me Krishtin, dëgjoni gjoni që thotë në vargun e parë, ju e një rinjallur me Krishtin. Në vargun tre, a i thotë, ju është fsheur bashkë me Krishtin. Në vargun katër, atërë edhe ju do të shfaqeni në lavdi bashk me të. E kam theksuar fjallën me për t'ju të reguar se sa vendimtar është kjo mënyrë të menduari. Me është një fjallë që të regon lidhje. Të regon litarin ton të shpëtimit e krishti, Biblia thotë se kura i vdic, edhe ne vdicëm bashk me të. Kura i u varros, edhe ne u varrosu me të. Dhe kura i u rinjallë, edhe ne u rinjallëm bashkë me të. Dhe tani e ishtullur në të djath të atit dhe Biblia në thot që edhe ne jemi aty. Por si është mundur kjo, më lejonit ta shpjegoj. Kur Jezus i shkoj në kryq, a i mori me vete gjithë më kate tona. Pra ndaj kura i vdi që edhe ne ishim aty. Gjdoj <laughs> gjë që kemi bërë dhe që do të bëjmë dhe njëherë që është e kalbur, e prishur, kundër përëndis, më katare, vulgare dhe e gabuar, gjithë shkat, të gjitha këto u hodhën bi Jezusin dhe kura i vdishnë e vdishnë bashkë me të dhe kura ju varos, edhe ne u varosu me të. Falemderit për ndisë që kura ju rinjallë fitimtar mbi vdekjen, edhe ne ishim bashk me të, prandaj ne jemi rinjallor me Jezus Krishtin, jemi të gjallë në Jezus Krishtin. Këtë po në thotë pasashi. Njëri u ju i vjetër ka vdekur, është në varë dhe rinjallet njëri u i ri, për të ecur në jetën më të re dhe për tjetuar fitimtar në Jezus Krishtin. Për shkak të lidhje suaj me Krishtin, tri gjëra janë të vërteta për ju, së pari e shkuar a është ndryshuar. Kolosianve 3, një dhe tre thot, në qoftë se ju jeni rinjallur me krishtin, ju keni vdekur dhe shpreja në qoftë se nuk të regon dushime, në të vërtet kjo duhet përkthet që kur, që kur jeni rinjallur me krishtin, ju keni vdekur. Së pari ju jeni rinjallur, së dyti keni vdekur, identifikimi në me krishtin dhe me kryqin e ti, ka dy aspekte në vetë vete, së pari, identiteti në me vdekin e ti, nashkëput nga jeta jo në vjetër për shkak ne vdiqëm me Krishtin në jetën tonë të vjetër, ne e shohim nga pasqyra. Identiteti ynë me ringjalljen e tij na lidh me jetën tonë të re. Në këtë varg, ne e dimë që historia e çdo ndjekësi të Krishtit është që ai është ringjallur me Krishtin. Me një të njëjtën siguri që Krishti marshoi jashtë varrit të tij të dielën e parë të Pashkës, ndodhi që një ditë edhe David Jeremia u ringjall shpirtërisht përmes besimit në Jezus Krishtin dhe në atë çast Bibla na thot se gjërat e vjetra kanë shkuar, ja të gjitha gjërat u bën të reja. Halleluja. Pastaj edhe e tashmja juaj ka ndryshuar. Shikoni pak vargun e 3. juaj është fshehur bashkë me Krishtin në Perëndinë. Tani që jeni i krishter, ka diçka ndryshe te ju në të tashmen. Kjo është prehur me fjalët fshehur bashkë me Krishtin, që na tregon për marrëdhënien ton të sigurt. Bibla na thot se ne jemi me Krishtin në Perëndin. Më lejoni t'ju tregoj se si ndot kjo. Nëse jeni i krishter, ju jeni në Krishtin dhe Krishti është në Perëndin. Është si një kyç i dyfishti, sigurisht uaj. Ju jeni në Krishtin dhe Krishti është në Perëndin. Bibla na thot se si një krishter, që vdiq dhe është ringjallur sërish. Gjendja juaj e tanishme është se jeta juaj është fshehur me Krishtin në Perëndin. Pra e shkuara juaj ka ndryshuar, e tashmja juaj ka ndryshuar. Vini re që pali vazhdonë dhe nga të se jo vetëm e shkuara dhe e tashmja juaj është ndryshe, por edhe ardhmja është ndryshe. Kolosianve 3.4, kur të shfaqet krishti i jeta jonë, atër edhe ju do të shfaqeni në lavdi bashkë me tëtë. Ja se qëfar në thuët e para gjonit 3-2, shumë të dashur tani jemi bitë të përëndis, por ende nuk është faqër të gjdo të jemi, por dim se kur të shfaqet a Tani të këtë me kujdes, do të jemi të njashëm me të. E imaginoni do të këtë? Shikoni pak vetën tani një. Ha pra shiheni. Sepse një dit, ajo që do të shihni do të jetë ndryshuar në mënyrë ajtë drastike, sa e vetë me mënyrë për ta përshkruar është që do të jeni si Jezusi sepse ne do të ashojmë atë ashtu si që është, në të tashmen jemi të fshehur. Por do të vi një ditë kur do të zbulohemi me Krishtin. Të gjitha ato që tani janë sekret për të gjithë, një ditë do t'i bëhen të njohura të gjithëve. Ne jemi në Krishtin, ne jemi të zbuluar në Krishtin. Dëgjoni këtë, ne jemi si Krishti. Kjo është ardhmja e on. Pastaj Pali vazhdon dhe na thot se me që jeni një njeri i ri, duhet keni një këndvështrim të ri në jetë. Prandaj le të shohim sërish vargun 1 dhe dy. Në qoftë se ju jeni rinjallur me krishtin, kërkoni ato që janë lartë, ku krishti është ullur në të djath të përëndis. Kini në mendje gjërat që janë atje lartë, jo ato që janë mbi tokë. Kur ju bëni të krishter, e gjithë jeta a ju e ndryshon dhe kur jeta a ju e ndryshon, ndryshon edhe kënë që keni. Tani i që keni për më shumë lartë se sa poshtë. Tani ju arrinit të kuptoni se nëse kërkoni ato gjëra që janë lartë, Kjo do t'ju ndihmoj që të funksiononi në një mënyrë që s'do të funksiononi dot. Përndryshe, gramatikisht, këto janë urdhërore. Pali nuk na në tha nëse duam ta bëjmë këtë, apo që kjo është një mundësi që e keni për jetën tuaj të krishter që mund të doni ta provoni një herë. Jo, thotë që duhet ta bëjmë. Shikoni lart. Biblia na thotë se ne si të krishter duhet ta përqendrojmë zemrën tonë te gjërat që janë lart. Dhe jo të ngecim në gjëra që ndodhin në botën që na rrethon, por që ta përqendrojm zemrën tonë te gjërat që janë lart. Një nga arsyet pse shpesh herë hasim vështirësi në këtë botë është fakti që s'hemi krijuar për këtë vend. Jemi krijuar për parajsën dhe tani po jetojmë në një vend huaj. A nuk ju duket kështu shpesh herë dhe ky vend po na duket më i huaj se kur më parë? Prandaj, ne jo vetëm që duhet kërkojmë për gjërat që janë lartë, por pastaj taj pali vazhdojnë dhe na i thot për sëri, së dyti, ne duhet kemi në mendje gjërat që janë lartë. Shpreja, keni në mendje, do të thot për qëndroni mendime të oja të diçka. Me fjalë të tjera, është një disiplin mendore për të drejtuar mendime tona të, të gjërat që nuk janë toksore, por të qili, të krishti, të gjërat shpirtrore. Duhet punoni fort për këtë. Kur pali e shkroj këtë deklarata, i përdori kone e foljes si që të regonë se këtë gjithë duhet vazhdojmë të bëjmë, të mos përqindrojme të qieli vetëm njëherë, por të përqindrojme të qieli gjatë gjithë kohës. Kjo nuk do të thotë që duhet si lemi rotullë, si zombi, duke par drejt qielit edhe duke u përplasur me gjëra. Jo, kjo do të thotë që duhet të ndryshojmë botë kuptimin. Qëfar me përëndia për këtë? vras se çfarë mendon Perëndia për, për këtë. Filloni të mendoni për gjërat me këndvështrimin e një të kriteri që i përket Jezus Krishtit, që është një qytetar i qiellit, që një ditë do ta kalojë përjetësinë aty. Prandaj, mbase duhet ta shohim kështu dhe të lejojmë që kjo të ndikojë te gjërat që bëjmë këtu. Në Krishtin jeni një person i ri. Pra në Krishtin keni një bot kuptim të ri. Ndërsa jep një energjin të gjërave që janë sipër edhe prioritetet të do të ndryshojnë miqë, tani do t'i futemi një diskutimi serios. Gati gati si kur pali ta dinte se si do tishte bota jonë, kur ta ledzonim këtë letër prej ti. Këtë letër aje e ka shkryuar në Romë dhe i drejtojt kishës në Kolosë. Dhe aje dinte se si ishte kisha në Kolosë, sepse e pa frajja kishte të reguar. Dhe aje ishte i shqetsuar se ndërsa ta shqetsoheshin për këtë doktrinë të rreme, nëse nuk do të reguoheshin të kujdeshëm do të nalonin se si jetuar jetën e krishterë ashtu siç duhet ta jetonin. Sa për ju mund të ngjeceni në gjëra të tilla, e di që disa njerëz e kalojnë gjithë jetën e tyre duke studiuar këtë apo atë, dhe gjatë kësaj kohe nuk marrin kohën e duhur për ta jetuar jetën e krishterë. Dhe ata mund të jenë ekspert për diçka që do të ishte mirë që një krishter ta dinte, por gjatë kësaj kohe e humbasin marrëdhënien që kanë me Perëndin. Dhe shpeshherë bëjmë këtë edhe në marrëdhëniet tona personale apo jo. I duam bashkëshortet tona jemi martuar me to sepse i duon, por nëse nuk të regojemi të kujtetëshëm, mund të ngecemi në ndonjë projekt në punë, apo të ditë shka që kemi shumë për zemër të bëjmë, dhe mund të përqendrojemi ajqë shumë të gjithë këto gjëra, se i shkaktojmë vujtje mardhënjeve tona personale, në base jeni në një situatë të tjilë tani, më lejoni të ju themë ditë shka, daloni. Në krishtin kemi prioritetet reja, a i do të në japë 4 grupe të këtyre prioriteteve, të cilat duhet të jenë të vërteta për ne nëse jemi besimtar. Tani që jemi varrosur me Krishtin dhe që jemi ringjallur me Krishtin, kemi një bot kuptim të ri dhe përqendrohemi te gjërat që janë lart. Tani ai po na thot. Prandaj duhet jetoni në një mënyrë të caktuar. Bëni pra të vdesin gjymtyrët tuaja që janë mbi tok. Kur vërin, ndyrësin, pasionet, dëshirat e këqija dhe lakmin që është idhujtari, Për këtë gjëra, zemrimi i përëndis vjen për mbi bite mos bindjes, mi të cilve dikur e edhe ju kur ronit në to. Gjëja e parë që thotë është se ne duhet të formojmë një disiplinë seksuale. Në gjuën greke, fraza bëni të vdesin, është një frazë shumë e fortë, në fakt në disa përkthime, kjo frazë përkëthet varrosini, pra ne varrosini ato gjëra. Në fakt, pikërisht nga kjo fjalë, rjedh edhe fjala si për marës varrimi. Kur bëhet fjalë për mëkatet e mishit, duhet të jemi si përmarrës varrimi shpirtëror dhe ti varrosim ato në tokë. Prandaj kur Pali na thotë që ne duhet i bëjmë të vdesim mëkatet tona, do të na thotë se duhet heqim dorë plotësisht prej tyre dhe nën kupton që duhet të marrim asa drastike për të siguruar plotësisht se ato do të ndalojnë plotësisht, do të zhduken plotësisht. Mos i bëni më ato. Më 1665 Murtaja e madhe është përtheu në mbarë qytetin e Londrës. Ata që mund të përbalonin lërgimin nga qyteti u lërguan, ata që mbetën aty po jetonin një lahtarë, sepse njërzit që mbetën në Londrë nuk e dinin se qëfare shkakton të murtajen. Prandaj masat para prake elementare të higjenës u i njëruan plotësisht, nuk e dinin se qëfare shkakton të dhe njerëzit aty vazhduan t'i dërgonin pako me robat të përdorura, shpesh edhe robat të të vdekurve, të afërm vetë tyret varfër dhe agjensive të ndimave. Dë gjojni këtë, edhe robat që ju zhveshën trupave të viktimave të murtajës, mblidheshin dhe shpërndashin e të gjithë vendin për të njëmuar njerëzit e varfër që nuk ishin qfarë të vishnin. Pra imagjinoni një familje që merr një pako të tillë dhe me krenari dhe mirënjohje, vesh disa rroba të cilat janë më të mira dhe më në modë se sa ato që vishnin zakonisht. Ata zbuluan se garderoba e tyre e re dhe e bukur vinte nga shtëpitë e murtajës. Duke patur këtë të merë parasysh, ata i zhvishnin ato dhe i hidhnin zjarr. Pikërisht duke patur këtë të merë parasysh, ne duhet të zhveshim njeriu në vjetër nga veprat e tij, sepse ai ka murtajën nuk do të donit këtë në jetën tuaj. Si të kryshter, vetëm se Jezus ju ka falur nga të gjitha mëkatet, nuk do të thot që nuk do të luftoni më me më mëkatin, ama dëshmon njëri këtë të gjithë din. A ju ka falur ju për mëkatet, por gjyrat e vjetra vazhdojnë të zvaritën në jetën tuaj dhe nëse nuk keni kujdes, e gjithë përvoja ju e kryshter mund shkatrojt sepse nuk po luftoni kundër gjërave për cilat pali për në fletë këtu. Në vargjet 5 deri në 7, a ju jep kolosianve një list me 5 gjëra që duhet i shdukin pa nga jeta e tyre, dhe pastaj ju jep një arsye se pse duhet i shdukin këto gjëra të pak. Kurvëria i referohet i moralitetit seksual në përgjësi. Fjalla kurvëri vjen nga fjalla greke porneja, nga e cila ka rjedhur fjalla pornografi. Ndyrësia të regon pa e epshit që lidhet me një jetes të shturur dhe në luks. Pasioni përshkruan një gjeni mendore që njëllë pa seksuale, Njeri ju që e kultivon këtë oreksi, gjithmon mund të gjejmë mundësi për ta plotësuar. Dëshirat e këtë qia nënkuptojnë dëshirat kryesore mëkatare. Dhe kësa i liste me më mëkate i bashkan gjithet edhe një paralemrim, dëgjojnë i pak. Pali thot, për këto gjëra, zemrimi i përëndis vjen për mbi bite mos bindjes. Ajo që Pali përthot është kjo që kur ju i bëni këto gjëra, po bëni pikrisht ato gjëra që e quan Jezusin kryqë. Ju po bëni të njëjtat gjëra për cilat erdi të cilat ai erdhi të vdiste dhe t'ju shpëtonte. Ju po bëni të njëjtat gjëra që një ditë do të ndëshkohen kur Perëndia të vijë dhe ta gjykojë këtë botë. Ai do të gjykojë këtë gjëra. Do doni të jeni në këtë kategori? A doni që të bëni ato gjëra që e quan Krishtin kryq? A doni që të bëni ato gjëra që e bëjnë ato që të rikthehet sërish me gjithë gjykimin e tij ndaj kësaj bote? Ju jeni të krishterë. Përse duhet bëjmë që të vdesin këto sjellje dhe dëshira? sepse ato janë gjërat të cilat përëndia i uren, ato janë gjërat të cilat e zemrojnë ato. Pali u kujton kolosianve të shkuarën, u thot atyre dikur ishi të mbushur dhe të pushtuar nga këto sielje. Dikur ju ecnit në këtë loj më kati, por jo më, përëndia ju ka ndryshuar, a i pa u thot më gjoni, përsa i përket gjendje suaj të tanishme, ju jeni të falur tashmë, ju keni vdekur, jeni rinjallur dhe jeni njërës të rinë në krishtin, kjo është gjendje juaj. Po ju tregoj diçka që e kam mësuar para disa kohësh dhe më ka ndihmuar shumë. Kur isha i vogël, kur kishim takime dëshmi të dielave në darkë, ishte një zonjë moshuar që ngrihej çdo herë, ishte një grua shumë e mirë, por ajo jepte të njëjtën dëshmi sa herë që çohej. Dhe kur çohej shikoja fëmijët vegjël që e thoshin në përgoj dëshminë e saj përpara se ajo të fliste. Unë jam e shpëtuar, unë jam e shenjtëruar dhe jam e kënaqur. Faleminderit Perëndi dhe pastaj ulej. E dia se çfarë është ti je shpëtuar dhe dia se çfarë është ti je i kënaqur, por kur nuk isha kuptuar çdo thotë ti je i shenjtruar derisa shkova në seminar dhe aty e zbulova atë. Më dëgjoni me kujdes, shenjtërim do thotë të vësh në zbatim gjendjen në cilën je tashmë. Perëndia thotë se si të krishterë ju keni vdekur me Krishtin, jeni varrosur me Krishtin, jeni ringjallur me Krishtin dhe jeni bërë besimtarë i rilindur. Dhe shenjtërim do thotë të sillesh si ti. Të jetosh atë që je në të vërtetë. Jeni një fëmijë i Perëndisë. Mos lejoni që mëkatet e mishit t'ju ndotin dëshminë tuaj. Mos lejoni moralitetin seksual t'ju në shpirtin tuaj dhe t'ju shkatrojë. Nuk ka asnjëri që ta ketë bërë këtë, që të jetë kthyer plotësisht në vendin e ti të vjetër përpara se kjo të ndodhte. Por do të faleni dhe Perëndia ju ri për të rinë. Falenderojeni. Por mënyra më e mirë që kjo të ndodhë është që të mos lejoni që të ndodhë. Ruajeni veten nga kjo. Pali thot, Bëni që të vdes. Nxirreni para skuadrës pushkatimit. Mos lejoni që të ndodhë sërish. Êshtë interesante që në këtë pasaj, të gjitha mëkatet e tjera për cilat folim në thua që ti lëmë njanë, kurse për këtë grup mëkatesh në thua që ti bëjmë të vdesin. Nuk mund të luftojmë me këto, nuk mund të luajmë me këto, nuk mund të bëjmë kompromisa me këto. Duhet të tregojmë i të pamëshirëshëm. Në dhjatën e re në thua që ta kryzojmë mishin tonë. E dini që tho të thotë të kryzojsh diqka është personale, është e përhershme dhe është e pamëshirëshme. Pikërisht këtë po ju themë, këtë duhet bëni kur të kryzojmë mishin të Duhet i vijeni pas dhe ta bëni të vdes Ju thoni po si mund ta bëj këtë e dini se që duhet bërë Nëse jeni në një situatë kur ka mundësi që ti në nështrojeni në do të ndimi Lërgoni nga jo situatë Mos lejonit jeni të sënueshëm mund thoni e po nuk mundem po mundesh Dhe do ta bëni nëse e merë një seriosisht Atoj që në thot pali ta bëni të vdes Pastaj kemi disiplinën mendore Pastaj në vargun 5 vazhdo në thotë, Dhe lakmin që është idhuj të Lakmia është diçka delikate, e dini këtë? Sepse shkelja e saj është plotësisht në mendje dhe më pas në këtë pasazh Bibla na thotë se është i dhujtari. Ha! U shta kur e ledzova për së dyti, besoj nuk e kësha kuptuar si duhet her në parë. Biblia në thotë se kur lakmoni gjërat e dikuj tjetër, kjo është i dhujtari. është një qëndrim që është armiku i mjaftu e shmëri se Jezus Krishtit. Kur lakmoni atë që ka dikush tjetër, me këtë ju po thoni, nuk me se Krishti po kujdeset për mua. Prandaj duhet kujdesen për vetën edhe të kema të që ka e i është i dhujtari sepse kryon një objekt konkurues adhurimi. Letra e hebrejnve thot lakmin duhet a zvëndsoj me tjonit i knachur me atë që kemi. Sjelje e juaj të jetë pa lakmi i paraje dhe knachuni me atë që keni. Lakmia është i dhujtari, është adhurimi i një zotit rem, të qëni të knajqor është lavdërimi dhe adhurimi i përëndisë vërtet. Disiplina seksuale, disiplina mendore, pas kemi disiplinën shëqërore, Në vargun pasardhës, Palin a thot, por tani hiqni edhe ju të gjitha këto gjëra, të hiqni këto si qoqen robat kur morën verë se vinin nga shpit ku kishërën murtaja. Hiqini, edhe ja se qëfar duhet heqim, zemrimin, zemratën, ligësin. Zemrimi është një ndjenjë ose emocion që zhjen nëndë si përfaqe. Zemrata është një shpërthimi pa pritur emocionës që flakron dhe digjet me forcë. Ligësia i referohet Hak hakmarjes. Liksia është ajo që bëni kur nuk i zgjidh një dytë parat. Kur e lejoni zemrinin dhe zemratën të mizotrojnë një jetën tuaj, do të gjeni vetën duke u përpjekur të gjeni një mënyrë për të lënduar dika që ka bërë diçka që nuk ju përqen. Nuk është diçka që përputhet me një të kryshter, që është rinjallur me kryshtin, që ka një jetë re dhe një bot kuptim të ri, nuk shkon që ti esh njeri i zemruar, njihni të kryshter të zemruar, nuk mund të jeni të zemruar dhe të mbushur me frymën e shenjtë. Zemrimi nuk është nër frytet e frymës, është gëzimi, pacha dhe dashuria. Dhe qëfar në thotë pali për këta, i po në thotë mirë të kryshterë, besimtar, ju njërës të rinë në kryshtin, besimtar të rinë gjallur me kryshtin. Largojnë këto gjëra, hiqini si të ishin disa roba të vjetra dhe me murtaj, hiqin i qafe, digjini, mos lejoni që tjenë pjese jetësuoj. Pastaj kemi edhe të fundi disiplina zanore. Kemi disiplinën seksuale në vargjet 5 dhe në 7, disiplinën mendore në vargun 5, disiplinën qëgjërore në vargun 8 dhe disiplinën zanore dhe gjoni pak të. Por tani, hiqini edhe ju të gjitha këto gjëra. Hiqini të këto robot të këqia, hidini tutje, mos të dalë sharje, as një folur e pandershme nga goja juaj, mos gënjeni njëri tjetrin sepse ju e zhveshët njëri unë e vjetër. Me veprat e ti, me fjallë të tjera, ju tashme e keni pranuar krishtin, ju tashme e jenit krishter, ta një tjetoni si të Mos lejoni që këto gjëra të vjetra që kanë qenë pjesë e jetës suaj të vjetër, jetës që e çoi Jezusin në kryq dhe që do të jetë arsyeja e përfundimtare që do të sjellë zemrimin e tij mbi këtë botë. Mos i lejoni të jenë pjesë e jetës suaj. Duhet të ndjenin në turp që këto gjëra janë ende pjesë e jetës suaj. Njëo shumë të krishterë që po luftojnë me këto gjëra, po punojnë me këto vendje të turpëruar që ato shfaqen sërish. E kuptoni për çfarë po flas? Mendoni se i keni dhënë fund këtyre gjërave kur krij pa pritur ndot diçka që nuk e prisnit. Ju shkatroni mbrojtjen dhe reagoni si njeriu juaj i vjetër. Pali thotë që duhet të ndalojmë së bëri këtë. Sharja është për badje e emri të dikuit, për gojim, mos i përgojoni të tjerët. E dini nuk ka dhe shumë gjërat mire që pëndodhin tani në për medjet sociale, por ju jep mundësin që të ndaloni pak për para se të përgojoni gojoni dikën në medjet sociale. Do një të punën punë të uaj, apo jo? Nuk më përqen kjo gjë, nuk mendoj se është ndershme, nuk mendoj se është drejta, jo që po ndodhë shumë njerëzve është të gabuar, por kjo ju jep mundësin që të ndaloni për se të shkruoni diqka, që mund të kthejt edhe të lëndoj, ndërsa përpishenit lëndoni dikë tjetër, pra mos përgojoni e foljura e pandershme, i referohet vulgaritetit. Në jetën tuaj si i kryshterë nuk do donit përgojonit njerës dhe nuk do donit të ishit mbushur me vulgaritet. Dhe pastaj në thot që të mos gënjejmë njëri tjetërin. Kto janë tri disiplina zanore që të gjithë duhet i zhvillojmë si të kryshterë. Dhe së fundmi në vargun 10 dhe 11, ne kemi një qëllim të ri. Ja se që par në thot në vargun 10, edhe veshët njëri ri, unë ri që për të rjetë në njërin si pas shembulit të ati që e kryoj, këtu nuk ka më grek e jude, rëthprerje dhe parëthprerje, barbare skitha, sklavet lirë, por krishti është gjithë shka dhe në gjithë, ja se qfarë po në thotë. Pali sa po në dha i lachin numur një kundër racizmit. Ja qfarë po në thotë. Të krishterë jeton e si të krishterë, dhe nëse e bëni këtë, atërët të gjitha barjerat racore do të zhduken. Grek apo jude? Barierat fetare do të zhduken, s'ka rrethprerje apo jo rrethprerje. Barierat kulturore do të zhduken, s'ka më barbar dhe skithas. Barierat shoqërore do të zhduken, s'ka më skllav dhe të lirë. Pali po thotë se kur e jetojmë jetën si të krishterë, mund të kemi edhe ndikim në kulturën e sotme. E dini që shumë të kanë ngjecur në gjithë këtë shëmti që po ndodh tani në vendin tonë. Nuk kemi pse të qëndrojmë aty. Duhet jemi energjik, duhet jemi të fortë në bindjen që kemi, Duhet jemi të mbushur me hir dhe të vërtetë ashtu siç ishte Jezusi. Thuajeni të vërtetën me hir. Dhe kur ne si besimtarë bëjmë këtë, Bibla thotë se do të fillojmë të shkatrojmë barrierat që janë ndërtuar rreth nesh dhe krejt papritur. Do të kemi një ndikim në kulturën tonë. E dini nëse çdo i krishterë në vendin tonë do të jetonte vërtet si i krishterë. Do të keshim një situat krejt të ndryshme nga ajo që shohim këto kohë në kombin tonë. Prandaj më lejoni ta përfundoj me këtë, mba se jeta juaj nuk është ashtu si gjdu e ti ishte, mba se jenit kryshter, di që jenit kryshter, por po më dëgjoni sot që po flasë për këto gjëra si pastor, duhet të ngushloj të pikluarin dhe të e të që është reatuar, dhe sot ju kam hidruar pak e dini këtë, por nuk kam zgjidhje tjetër, po ju mësoj nga ky liber dhe ky liber më thot ato që duhet të mësoj, sepse janë gjëra që na bëjnë mirë. Na kujton se nëse kemi ngecur në ato gjëra të vjetra dhe bëhemi të papastër apo të ndotur lakmitar apo zemrak, të kontrolluar nga zemrimi, mbas edhe po gënjejmë për gjëra të saktaura, më dëgjoni çfarë duhet të them. Krishti nuk bën asnjë prej këtyre gjërave dhe ju jeni në Krishtin. Po më ndiqni Krishti nuk gënjen, ai nuk zemrohet, ai nuk shpërthen në zemrat, nuk i akuzon njerëzit për gjëra të caktuara. Krishti nuk i bën këto dhe me që ju jeni në Krishtin, as ju nuk duhet i bëni ato. Ky është i gjithë qëllimi. Ju mund të hiqni të gjitha këto vese të këqija dhe të gjitha këto dëshira. Në vend të tyre çdo ditë ju mund të visheni me njeriu në ri. Mund të përqendroni për të gjitha përpjekjet tuaja, të gjithë vëmendjen tuaj tek ai që jeni në të vërtetë. Ju jeni besimtar të pastër, të pastruar, bujar, të duruar dhe të ndershëm në Krishtin. Tani jetoni si të tillë. Këtë nuk mund të bëni dot me forësa të uja. keni nevoj për krishtin ju që të bëni këtë, apo jo? Unë s'mund mund të bëj dot vetë këtë, kam nevoj për furim e shenjë dhe për krishtin mua, dhe ndërsa e përfundoj këtë shërbes, letë këthejme në filim. Në vargun e partë, kapitulli 3, në në kujton që jemi me Jezus Krishtin dhe Krishti është në ne, kurse në fund të këtyre vargjeve, në kujton për diçka që është gjëje fundit e pasajit. Kristi është gjithë dhe në të gjithë. Mund të pjesë një, mund të bëj këtë, jos mundeni, por kristi mundet. Pse mundet ai sepse ai është gjithçka. Ai është i mjaftueshëm, këtë kuptim ka. Ai na mjafton. Ai mjafton për çdo gjë që duhet jetë në jetën tuaj. Ai do t'ju ndihmoj. Nuk është nevoja të shojmë kur kund tjetër. A mund të na shpëtoj nga mëkatet tona, më gjoni. A mund të na shpëtoj edhe nga vetja jonë. Amen? Amen? Dhe ne si besimtar kemi nevojë më shumë për këtë të dytën, se sa për të parën duhet të shpëtojmë nga vetja pranojeni atë dhe duajeni atë, ndiqeni atë dhe adhurojeni atë dhe keni një marrëdhënie me të dhe ndajeni atë me të gjithë. E dini pse? Sepse ai është mbi të gjitha. Halleluja. Një ditë ai do të rikthehet dhe do të marrë meritat që meriton, kur çdo gjuhë do të përulet dhe çdo gjuhë do të rrëfejë që Jezusi Krishti është Zot. Përndaj, <apples> mësimi i gjithë kësaj është, është i thjeshtë. Një dita i do të jetë Zoti i gjithë universit kurse tani sot në këtë vend, a i dojë që tjetë zoti juaj. Mosu utoni a i shumë faktin që a i shë zoti universit, sa të arroni se qëfar do thotë thot a lejoni atë tjetë zoti juaj. A i nuk do tjetë vjeshtë kalimtar një jetën tuaj, do tjetë i pranishëm një jetën tuaj. A i do tjetë krishti në ju, shpresa e lavdisë. Falemderit që më ndoqët sot në moment vendimtar. Sa më shumë që e studiojmë fjallën e përëndis, a që më shumë kuptojmë se përëndia ju një dashur dëshiron të ketë një mardhënje personale me gjithse cilin prej nesh. Nëse dëshironi të filoni këtë mardhënje me të, hapi i parë është të pendoheni për mëkatin tuaj dhe t'i kërkoni Jezus Krishti të bëhet Zoti dhe shpëtimtari juaj. Kur e një vendimin për të pranuar dhuratën e shpëtimit të përëndis, u juaj me të, si një kryes re në Krishtin, do të filojë. Kështu nëse e keni hedhur këtë hap besimi sot, unë ju inkurajoj të ndani vendimin tuaj me të kryshterë të tjerë, në një shërbes të besueshme apo në një kishë lokale, dhe të vazhdoni të rriteni në besimin tuaj të, të ri. Zot ju bekoft, nërsa filoni ecjen tuaj me përëndin, dhe unë pres me padurim të ju takoj herën tjetër, pikërisht këtu në moment vendimtarë.